Si rall, në rend dite, deputetët kishin vetëm një pik, atë është shqyrtimi të propozim rezolutës për gjendje në shëndetësi dhe sigurimet shëndetësore. Por si rëndom, rezoluta e propozuar nga Alianca për Erdhëmërinë e Kosovës nuk morin mbështetjen e pushtetit. Svit, paraqet jo vetëm numri i të punësuarve, por edhe kualiteti i tyre, sepse sistemi i edukimit nuk ofron resurse të gatshme për sistemin e sigurimeve shëndetësore. Ekspertët të cilët pasaj është parë që nuk din as për vete dhe është paguar për t'i trajnuar ekspertët që përshkuar për t'i trajnuar stafin e fondin e sigurimeve shëndetësore. Dhe thëmë, fatkeqësisht kjo ka ndodhë që unë pajtojmë komplet me konkluzat e juja, stafi pa trajnuar, po kur i kanë bërë qeverit e pa përgjesh me këto që sa po thash, përbes nuk kam fjallë. Për situatën në shëndetësi, mos pajtime gjatë debatit, ministri Arben Vitia pati edhe me shumë deputet të tjerë opozitar. Sot lista e pritjes në kardiologji, të ndëruar kolegë deputet, është mbi një vit. Është mbi një vit. Dhe vetë në vitin 2023, 3500 koronografi janë kry në spitalet private. Ju nuk e përmenët ortopedinë dhe kirurgjinë vaskulare. Më të larta kanë qenë në 2018-19 se sa janë qitash. Pas pandemis, ju thatë që janë bërë 3500 koronarografi në spitale private, kurse zdut ju besoj aty në publike. Ka për edini bre zoti Agjiu si janë bërë private qa që para, edhe dyta, pse nuk shkoni me vërtetue në publike. Replika, Vitia pati edhe me para ardhësin e ti, ku i përmendën keq menaxhimet e dështimet e njëri tjetrit. Jeni të fokusuar në zhurmë e populizëm, të vetmen punë që dini ta bëni mirë, dështuat për të hartuar ligjin për shëndetësi, i cili është bazamenti reformës, dështuat në hartimin e strategjisë për shëndetësi. Zoti Zemaj, 10 muaj keni qenë, 3 gjëra që i mbaj mend nga ju janë të dështuara. Specializimet, një, e dyta, e kini ulën buxhetin për bardha, dhe treta, kini bërë ndera duke këtyr klinikën emergjente në klinikë Covidi, si që kini për në televizion që ta bëjmë për një avë një klinikë Covidi. Ligji për sigurime shëndetësore ishte miratuar në kuvend para një dekade, por nuk është zbatuar asnjëherë.